ka një mungesë të teorisë. Iris Luarasi, jam kurioze të di mendimin tënd lidhje me këtë teori. I dëgjon, mendon që mund të kenë ngjasa reale, mund të kenë ndonjë bazë vërtetësie, beson te këto apo je totalisht kundra? Rudina, shiko, teoritë e konspiracionit janë gjithmonë teori që e mbajnë vëmendjen e publikut gjithmonë shumë të lartë dhe mendoj që ke bërë zgjedhjen e duhur me këtë temë që ke bërë program, ka gjithmonë kuriozitet, po. Jam e sigurt që do ketë gjithë vëmendjen e publikut, po nga ana tjetër unë për shembull dëgjova deklaratën shokuese të deputetes italiane dhe gjëja e parë që do bëja unë si gazetare, dhe jam e sigurt që kanë bërë dhe shumë gazetarë të tjerë të si ushtrim, është që klikova në të gjitha materialet që ka lidhje Bill Gates ose fondacioni Bill dhe Melinda Gates në lidhje me këtë deklaratën e fortë edhe tronditëse që vet Gates ka deklaruar që vaksinat do të reduktojnë me sukses 10 deri në 15% të popullsisë të globit. Edhe në fakt, po të shohësh në të gjitha kërkimet që unë bëra, të paktën nuk më rezulton që ta ketë thënë ndonjëherë Bill Gates këtë si pohim. Ti e shikon në internet që është nëpër blogje dhe nëpër forume të ndryshme, ku njerëz të ndryshëm thonë që e ka thënë Bill Gates, po ti nuk e shikon asnjë prej burimeve zyrtare që të citohet Bill Gates që e ka thënë këtë fjali. Po ti mendon që ajo deputete në Parlamentin italian ka folur pa e parë diku vetë, e ka bërë gjitha të deklaratë duke ditur fare mirë se çfarë vëmendje do merrte? Në botën e sotme të fake news-it, Rudina, kjo është gjëja më e thjeshtë dhe ne kemi dëgjuar pafund jo vetëm deputet italian, po edhe senator amerikan që të bëjnë deklarata nga më të çuditshmet, për të mos thënë pasaj për të mos folur edhe për mënyrën se si shpërndahet fake news sot në ditën në botën e rrjeteve edhe mediave sociale. Kështu që nuk do më vinte çudi që edhe një deputete italiane të binte në kurthin e një fake news-i. Unë nuk të jap asnjë argumenti, nuk jam as një njeri që jam gati kam ardhur këtu për të mbrojtur Bill Gatesin, edhe nuk kam asnjë autoritet për ta bërë këtë gjë sigurisht, por mu duk një fakt një deklaratë jashtëzakonisht e çuditshme dhe me një search shumë të shkurtër ti mund të shikosh se cilat janë gjitha burimet zyrtare që ka Bill Gates edhe fondacioni. Nuk e shikon këtë deklaratë. Unë shikoja, ishte për shembull edhe që u tha edhe pak më përpara, ishte për shembull një forum shumë interesant ku përmendej kjo deklaratë, po nuk thuaj nga Bill Gates, po thuaj që Bill Gates e ka thënë, edhe që ishte një spanjoll i cili thoshte që në fakt ai ishte rritur me ndjesinë që i vogël që duhet bënte vaksinat, por tani mbas gjithë sa historie kishte kuptuar që vaksinat në fakt nuk duhet bëheshin.